Për shëndetit të dashur në zënës. Sot nga klasa e 8 në lëndër e biologjisë, do të mësojmë më për për e, transfuzionin e gjakut, imunitetin dhe allergjin. Janë këto konceptet të cilat do t'i shqyrtojmë në këtë njësim simore. Kontakti me mikroorganizmat. Shtazët dhe një riu pa ndërprer i janë ekspozuar veprimit të mikroorganizmave të ndryshëm të cilet të ndodhen gjithë kundë në mjetis. Një numëri madhe mikroorganizmave shkaktojnë organizm së të ndryshme, e jo rral edhe vdekjen. E mikroorganizmat e tjil patogen gjenë në lëngun trupor mje desta për shtatëshëm, kështu që në kushtet të temperaturave trupore, ato riprodhohen intenzivesht. Në e, organizmi një koqer, i që regulojnë kushtet fiziologjike, kështu shpesh dhe lirojnë produkte metabolike helmuese toksine e pasojë të gjitha këtyre ndryshimeve është paraqitja e sëmundjeve të ndryshme. E gjatë evolucionit të shtazëve dhe të njerëzit janë zhvilluar mekanizma të tillë, të cilët mund të njohin çelizat e huaja nga të vetat dhe të reagojnë e të shkatrojnë qelizat e huaja kurse të vetat të ruajnë. E mekanizmat patogen, euh, mikroorganizmat patogen në falni, mund të hyjnë organizm kryesisht për mes sistemi të organeve të frimarjes dhe të tretjes pashtu dhe për mes lëkurës, në rrasë bëhet fjallë për ndonjë lëndem. E nga kjo kuptuajmë se sëmundjet infektive quhën ato sëmundjet që përcillen cilën për një organizmi në tjetrin. E koha që kalon për momentit dhe dëpërtimit të trupave të huaj të dëmshëm, në organizm e deri të këshfaqa e shenjave të para të sëmundjes, quhët faz e inkubimit. Organizmi ynë mbrohet nga mikroorganizmat dhe helmet e tyre, si dhe trupët e tjerë të huaj në organizm. Me ndihme në qilizave të gjakut, leukocitet, përkacisht glimfocitet, si dhe duke prodhuar lëndë proteinike që quhën antitrupa. Antitrupat i luftojnë vetëm ato lëndë apo së mundje në kuadrët të të cilave janë formuar nga kjo del sa ato kanë veprem specifik. E rezistenca e trupit ndaj infekcionit e mërtohet si imunitet dhe ajnë bështetet në shkatrimin e drejt për drejt të qelizave të huaja, baktereve, viruseve, qelizave ose indive të huaja, për mes antitrupave e egzistuës të gatshëm për veprem. Imuniteti mund të jetë i lindur dhe i fituar. Për qëfar është imuniteti i lindur? Gjatë evolucionit, njerëzit janë bërë të qëndruashëm apo rezistant, dhe disa mikroorganizmave të dëmshëm. Ky imunitet quhet i lindur. Imuniteti jo specifik i lindur karakterizohet me pranimin e të antitrupave të gatshëm, me të cilët mund të veprohet drejt për drejt në mikroorganizmat të caktuar patogjen dhe toksinet e tyre në rastin e hyrjes së tyre në organizëm. Antitrupa të tillë i kemi në qarkullim të gjakut, çysh pas lindjes, dhe për këtë i quajmë të lindur. Po qëfar është imuniteti i fituar? Kjo imunitet fituot me kryimin e antitrupave pas hyrës e antigeneve për në organizëm. është e njohur se në gjakun në njerëzë dhe të shtazëve të sëmura nga ndonjë sëmundje infektive, disa dit pas infekcionit apo fazës e inkubimet, rritët numri i leukocitëve, posa qërësht linfocitëve, si dhe sasia e antitrupave për imunoglobulinave. Kështu që, Kur flitet për imunitetin e fituar, mendojmë në imunitetin uh, humoral, i cili karakterizohet nga sasia e rritur e këtyre antitrupave. E në rastet të përbalimit të sëmundjeve në gjitëse, së vendjica, që është rasti i lis, fruthit, e të tjerë, në organizëm mbetën antitrupa që e mbrojnë organizmin gjatë gjithë jetës, nga këto sëmundje, dhe kjo dukuri ilustron imunitetin e fituar. Imuniteti mund të fitohet edhe me rrugë artificiale, për shambull për mes vaksinimit. E të përqëfar është vaksinimi? Vaksinimi në realitet është një loj infektimi i qëllëmshëm i organizit me mikrobe të dopsuara ose të vdekura të cilat organizmi pa vështirësi u lufton dhe me këtë rast prodhon antitrupa që e bëjnë organizmin rezistent apo imun ndaj mi, mikroorganizmave të tijlë. Vaksinat mund të jepen me injekcion, në lëkur ose përmez gojes. Për të luftuar disa sëmundje infektive, njafton vetëm një vaksinim gjatë jetës. Lija e madhe tuberkulozit tifoja atjerë. Luftohen me vaksinim. Nëse njeri u sëmuret nga ndonjë sëmundje infektive, vaksina nuk mund të, më nuk e ndihman, ma dje dhe mund të përkesoj gjandjen e ti nëse i pët. Në këtë rast, organizmit të sëmur duhet të jepen antitrupat të gatshëm të cilët janë formuar në serumin apo plazmen e ndonjë një organizmit tjetër. Po qëfar është allergia? Allergia është reagim i dëmshëm imunobiologik i organizmit e substancat që shkaktojnë alergji quen alergjen, për shambull, pluhuri, polenit, mjetët kozmetike, disa barna, alergjen të ushqimit e të tjerë. Alergjen të përtojnë në organizëm me antë lukurës, të frimarjes, lëkurës, ushqimit e të tjerë. Në disa rase, alergjia mund të përfundoj edhe me vdekjen. Po cilat janë grupet e gjakut? Hulumtimet kanë të reguar se të njerëzit egzistojnë katër grupe kërësore të gjakut. Grupi 0, A, B, A, B. Grupi gjakut 0 është dhuruës universal, kurse grupi A, B i gjakut është marës universal. Gjdo njëri ka vetëm një grup të gjakut. Kras grupeve të gjakut të sistemit A, B, 0, egziston edhe sistemi RH i gjakut, i cili mund të jetë RH pozitiv ose RH negativ. Tani për cilën e fotografin dhe vreni. Edhe kuafshët kanë grupe të gjakut të caktuara, i cilje përcaktohet duke matu reagimin e një mosrë të vogël të gjakut dhe antitrupave të caktuar. Për shambull të qanë është konstatuar se hasën të pakten 12 sisteme të grupeve të gjakut. Për qëfar është transfuzioni i gjakut? nëse në rast të fatkecive e aksidentuari i humbë shumë gjak, ati mund të shpëtohet jeta nëse gjaku i humbën kompenzohet. Dënja e gjakut prej një organizmi në tjetrin quhet transfuzion. Shumë jetra të njerëzve janë shpëtuar me transfuzion, por ka pasur raste që pas transfuzionit një riu ka vdekur. Kur shkenstarët hulumtuan shkacet, vërtetuan se gjaku i të gjithë njerëzve nuk është i njëjtë. Dhe kur përzihet gjaku me përzihet të ndryshme, pra me grup të gjaku të ndryshëm, dodhë në gjizja apo aglutinimi i eritrociteve dhe si pasoja fatale për organizmen. E së imunitare janë shpesht të vështira për të diagnostifikuar dhe trajtuar, sepse simptomat e tyre edhe përparimi mund të ndryshojnë nga personi në person. Këto së mundje ose mund të sulmojnë shumë organe, apo vetëm një pjesë të veçan të trupit. Simptomat mund të jenë të vazhdushme dhe progresivisht bëhen edhe më keqë, në, raste, në disa rase kalojnë edhe në gjandje kronike. Shkaqët e të sakta të sëmundjeve imunitare janë endo për të pa por pasi shumë sëmundjeve nga familit, besot që kanë lidhje genetike e trajtimi në përgjëtsim, bështetet në shumë lojlë e barnave, të cilat mund të ndihmojnë në lehtësimin e simptomave, por ato mund edhe të kenë efekte ansore. Po qëfar është gripi sezonal? është një infekcion akut viral, transmituot direkt nga një personin së murë të këtjetri, për mes përkallave, gjatë kolitjes të, ose të shtitjes, të në mënyrë indirekte me prejkin objekteve të kontaminuara me virusin e gripit sezonal. Po përsa kohë një personin së murë e, për, e përmban grup, e, pra e shpërndan ose e përhapë gripin të këtë tjerët. Personi infektuar me virus, të gripit, pra mund të infektoj të tjerët një ditë para se të sëmurët dhe 5 ditë pas shanjave të gripit. E kush rezikohet nga gripi sezonal? Gjdo njëri mund të preket nga virusi gripit sezonal dhe të përhop atë këtë tjerët. Por më të rezikuarit janë fëmijët dhe grasha zona dhe njerëzit të tjerë më zëmundje për cilëse kronike. Shënjat e zakonshme të gripit sezonal janë temperatura lartë, kolla, dhimbje fyti, lodhje, dhimbje koke, rjedhje hundës kështu me radhë. Qëfar është koronavirus? Koronavirus pra i takon një grupit të madhë virusës që shkaktojnë së mundje të frimarjes dhe disa herë shfaqen dhe simptoma në sistemin e tretjes ka lojë të ndryshme të koronaviruseve që qarkulojnë dhe shtazë, por ndonjëherë për shkak të mutacioneve së kontakteve në mes njerëzve dhe shtazëve, ato mund të bartën edhe të njeriu. ju. Mendojtë se virusi bartët kryesisht për mes njerëzve që janë në kontakt të afer me njeri tjetrin, për mes e, pikirave të frimarjes, që nëzirën kur i se ose infektuari kolitet ose të shtin. Virusi mund të përhapet e, në mes njerëzve para se të shfaqen simptomat, por edhe pasi që të shfaqen ë uh, simptomat e tij vetë tashmë i dheni, pra fillimisht shfaqet me zjarr ose temperatur, koll të thatë, lodhje e ndonjëherë e me dhe me dhimbje koke, edhe dhimbje muskujsh. Uh, pas disa javëve mund të kenë edhe vështirësi në frymëmarrje. Këtu pra janë informacionet shumëta të cilat ju duhet i dheni dhe uh, duhet i respektoni masat kundër uh, përhapjes së koronavirusit, që janë mbartja e maskës dezinfektimi i duarve dhe ruajtja e distancës fizike. Po qëfar mësuam në i sot? Mësuam se imuniteti është rezistenta që bënë organizmi së mundjive infektive me anë të antitruptave që i kam prodhuar qilizat e bardha të gjakut. Për disa së mundje, imuniteti është i shkurtër e për disa të tjera mund të përsëritet uh, sëmundja pra mund të përsëritet pas një kohë. Uh, ka raste kur uh, imuniteti siguron një mbrojtje të përjatëshme. Kjo ndodhë në raste të sëmundjeve si që shëthruthi, kolla uh, e lija e ujit, pas taj hebatiti bë, paraliza e fëmijive të tjerë. Imuniteti pra mund tjeti lindur nëse partet nga prindit e këpas ardhësi, ose i fituar nëse i fituat pas kontaktit të parë me ambientin i ashtëm imuniteti mund të fitohet dhe në mënyrë artificiale për mes vaksinimit. Kursa allergia është reagim i dëmshëm imunobiologik i organizmit. Dashur nëzënës, unë ju falenderoj për vëmendje të uaj dhe shimi për sërinjë njësine rodhës.